Ky është pylli i Semanit, mushkria e Myzeqesë. Qytetarët firak nga zona të ndryshme erdhën ditën e djeshme dhe festuan Pashkën, ngjalljen e Krishtit, siç bëhet festat çdo vit. Por siç e shikoni, erdhën, hëngrën dhe çdo gjë e lanë këtu, në tokë. Siç tregojnë dhe pamjet, kudo në këtë sipërfaqe të gjerë të pyllit me pisha. Qytetarët erdhën, hëngrën, dëfryen dhe i lanë të gjitha në tokë. Dhe themi pastaj pse bien zjarret, pse shkatërrohet fauna. Kjo është situata pikërisht ditën e sotme në pyllin e Semanit. Ja, siç e shikoni, edhe vetë. Erdhën qytetarët festuan me kujdes. Përdorin edhe zjarr për të ngrohur ushqime apo për të pjekur për të skuqur diçka, por i lanë të gjitha për tokë. Kjo është kultura. Kultura dhe standardet, kur duam të hyjmë në Evropë.